Orën 5 minuta në 12 duhet të jemi në salë. Ju falemderit edhe njerë për... Ose këtë faktor kanë ndikuar në thëllimin e mendimit serin. Nuk e përmendi, unë po du me përmend pak që ta keni të qartë këtë metodologji dhe po ju them se ka qenë metodologji ide tjera. Sugjerim në... I would like to start with reminding colleagues that we seem to be suffering from some amnesia, although one or two of the speakers briefly referred to the history and the background, but that seems to all have been forgotten. I'd like to ask you to remember exactly 20 years ago what was happening in Kosovo. We are not in a situation where two countries have some dispute about some river or lake in between them and they sit down and negotiate with the arbitration of United Nations or EU and reach some compromise that you get 75%, we get 20%, or we get 55 and we get 45. This is not that sort of negotiation. 20 years ago, there were 500,000 people from Kosovo that were forced out of their homes to Albania. There were 200,000 people in Macedonia. There were tens of thousands of people in Montenegro and tens of thousands of people who were internally displaced. War was raging, countryside was being burned down, individuals were being killed, there was expropriation of property, and a host of events that was happening in Kosovo. The international community, in a variety of ways, condemned what was happening, but to no avail. In the end, it was the NATO bombardment that forced Milosevic and the Yugoslav army, or the Serbian army, out of Kosovo. There was UN administration of Kosovo. And then there was the Declaration of Independence. The economic issues at stake between Kosovo and Serbia also have a history. And we have to go back to Yugoslavia, to times of former Yugoslavia. There are two aspects of the Yugoslav system which are relevant, and I will just briefly touch upon. Firstly, in the former Yugoslavia had adopted a system of social ownership. Although social ownership may sound rather vague, who is society that owns things? In former Yugoslavia, it was not a vague thing. Everybody understood. Enterprises belonged to the society, but were left in trust with their employees. The purpose of this project was to contribute to agricultural and industrial development of Kosovo. It was set up by Kosovo institutions with the support of federal government and federal funds. The money for the project came from several sources. There was a $45 million loan from the World Bank. The loan was given to the federal government, and it was clear for on-lending to development enterprise. It wasn't for federal government itself. It was for this project. It was meant to go to the project. There was also money from the federal fund for the accelerated development of less developed republics and provinces of Yugoslavia. Of course, the lake was not there. This lake is artificial lake. The land on which the lake was built belonged to private owners. The land was purchased from private owners by the institutions that managed the process. Even the land which is underwater and power stations and things which are now located in the territory of Serbia, they were purchased and paid for by the institutions in Kosovo. The loan that was the World Bank loan was approved in the Assembly, Federal Assembly, and also Assembly of Kosovo. So the whole project was built by Kosovo institutions and with the support of federal government, and obviously some Kosovo budget. And the aim was to produce water that would be used in agriculture and industry
and household consumption, and it's used as far south as Pristina and Drenas. What is important is that what happened, that Kosovo is responsible for its share of assets and debts and whatever when it was a part of former Yugoslavia. And the Kosovo Assembly makes this clear, that they accept all the obligations of that falls on them, and in the earlier discussion, in the earlier panel discussion of debts and all that was discussed, Kosovo accepts that. Kosovo also accepts whatever obligations was undertaken under UNMIC, but Kosovo does not accept the obligation and what happened in Kosovo as its responsibility, because someone else had taken over the country, had taken over the management of the country against the laws of former Yugoslavia. Serbia dhe në Vjenë dhe sot e kësaj dite vazhdon të paraqes pretendime ndaj pronës publike dhe ish pronës shoqërore dhe zhvilloi propagandë të madhe edhe në opinionin e brendshëm edhe në opinionin ndërkombëtar për këtë. Gatshmëri Serbia në bisedimet e Vjenës për të arritur një marrëveshje ka tregu vetëm për borxhin e jashtëm, por jo edhe për asetet, që është një nonsens ekonomik. Nëse flasim për borxhe, do të flasim edhe për asete. Tjetër, Kosova në Vjenë ka përgatitur e prezantuar dosjen e çështjeve ekonomike me vlerësime dhe kvantifikime përkatëse, edhe i ka shtruar si kërkesa për kompenzim. Pala serbe në Vjenë nuk ka prezantuar asnjë argument valid. Ajo vetëm ka tentuar që të shfrytëzojë situatën e krijuar në mënyrë ilegale nga regjimi i Miloševićit në vitet 90 për të krijuar një pretekst për të pretenduar në pronën e Kosovës, që siç e theksoi dhe profesor Hashi, UNMIK-u e ka shpall gjitha ligjet e kohës Miloševićit që kanë pas të bëjnë me transformimin e pronës janë shpall ilegale dhe diskriminuese. Kosova ka një borxh të alokuar, që domethënë dihen përfituesit aty në borxheve në Kosovë, dikon 700-800 milion dollar, me interesa të rregullta dhe ndeshkuese për shkak se Serbia si ka pagu borxhet kur ka qeverisë me Kosovën në vitet 90-ta, këto borxhe tash mrrin mbi $1 miliard. Kosova ka pranuar që të marrë përsipër këtë borxh, të kontraktuar deri në korrekt vitit 1990, pra kur kanë ekzistuar institucionet dhe për kredi që i ka ratifikuar kontratat Kuvendi i Federatës dhe Kuvendi i Kosovës. Kosova gjithashtu pranon hisën e saj edhe për borxhin e pranueshëm të pa alokuar, borxhin e Federatës, dhe po ashtu me pjesëmarrjen e asetet të asaj federate që ka mbetur si thash te ish Federata e Serbisë dhe Malit të Zi. Sipas këtyre kriterëve, Kosova merr pjesë në ato borxhe, ndërkësh sa i përket pronës shoqërore dhe publike, është shumë e rëndësishme se plani atisari këtë çështje e ka zgjidhur në mënyrë të drejtë, kur ka thonë se tërë prona brenda kufive të Kosovës i takon popullit të Kosovës. Unë mendoj se sa i përket Trepçës, ligji për Trepçën e ka zgjedhur problemin në mënyrë shumë të drejtë. Trepça është potencialisht një korporat moderne, inkluzive, me kompetenca njësit biznesore, inkluzive për komunitetet minerare, gjithashtu e krijon mundësinë që njësit e minierave që janë për shembull në Hinën dhe në Posavicit të qeverisin mirë dhe të marrin pjesë në nivel të Trepçës në mënyrë perfekte. Mendoj se taksa 100% do të mund pezullohet në favor të dialogut, është situata, por tash diskutohet jo reciprociteti. Nuk di pse ka nevojë diskutohet reciprociteti. Reciprociteti është diçka krejt normale. Nëse ti veten e konsideron shtet, do të sillesh me reciprocitet. Dikush po thotë për pezullojmë taksën edhe reciprocitetin. Për 120 ditë. Qysh do me shkuti, vjen bisedime kur nuk për një element normal shtetësisë, që është reciprociteti të se zbaton. Unë mendoj se ka mundësi që taksa pezullohet, por Kosova të respektoj ligjet e veta dhe të zbatoj reciprocitetin. Më duket që gjitha këto të dhanuna kishin mirë me ia dërgu presidentit Kosovës, zotit Thaçi, edhe me asqaru edhe ati, edhe njerëzve tjerë që e përkrahin opsionin për korrigjim të kufive, çka do të thotë qasja e tillë për shtetësinë e Kosovës edhe
pronën edhe ekonominë edhe pronën e Kosovës. Sepse na sot nuk është kjo debati vetëm a je për korrigjim apo jo, po edhe cilën qasje po e marrim për shtetësinë tonë dhe pronën e këtij shteti. Qasja cilën e ndjek presidenti i Kosovës dhe disa të tjerë cilët e favorizojnë këtë, e prish sukcesionin, sepse na qet në rrafshin e një vendi i cili po kërkon secesion me pajtim të shtetit në thojza. E kjo do të thotë që e prish edhe planin atisarit dhe parimet atisarit, planit atisarit sa i përket pronës Kosovës, e prish edhe suspendimin e ligjeve diskriminuese të UNMIK-ut prej vitit 89 deri në 99, dhe e prish çfarëdo pozicioni publik me cilin tha që dhe tjerët po mashtrojnë, që nuk do të bisedohet për ujman e tretë që gjana tjera.